Sheri përshtesën palejet të një kati në një palatë së Arandës ka përfunduar me një breshëri armësh, nga e cila nuk mbetën të plagosur protagonistët e ngjarjes, por dy pastruese të qytetit. Burime zyrtare të policisë bën të ditur se mëngjesin e së premtes, mbetën të plagosura 45-vjeçaria Lefteria Metaj dhe ngjëllusha Mata 55-vjeç, të cilat si çdo mëngjes tjetër kanë qenë duke pastruar zonën. Ka qenë ora 7:30 kur në afërsitë e limanit të qytetit të Sarandës, gratë kanë mbetur të plagosura në krahror dhe në këmbë, si pasojë plumbave që kanë marrë rastësisht. Paraprakisht në lidhje me ngjarjen u ndyshua për ndonjë përplasje të mundshme mes bandave rivale, por nga hetimet e vazhdueshme është konfirmuar se shkak është bërë një konflikt pronësie mes dy palëve të përfshira në ngjarje. Agjentët policorë të Sarandës, në bazë të ekspertizës dhe dëshmive të marra, kanë arritur në përfundimin se pastrueset Ametaj dhe Mata janë plagosur nga të shtënat që kanë dalë nga papafingoja e banesës Artan Myrtajt, i cili ka tentuar të qëllojë Sinan Matën dhe Kosa Thanasin, me të cilët kishte prekohësh një konflikt pronësie. Sipas burimeve, shkak për përplasjen mes autorit dhe dy personave të tjerë, ishte bërë shtesa e një kati të ndërtuar në mënyrë të paligjshme nga Sinan Mata dhe Kosa Thanasi në objektin e tyre, ndërtimi i cili sipas pretendimeve të Artan Myrtajt i pengonte fushpamjen. Në lidhje me shtesën palej, mësojse dhe gjykata e rrethit kishte dhënë një vendim për pezullimin e saj, i cili ishte ignoruar nga Mata dhe Thanasi. Policia e Sarandës ka shoqëruar në komisariat të dy palët për të zbardhur rrethanat e plota të ngjarjes. Incidenti ka përfunduar me pastrueset e plagosura gabimisht, të cilat gjendet jashtë rrezikut për jetë, ndërkohë që ka shokuar banorët dhe pushuesit e qytetit bregdetar, që në këto ditë nxehta vere mbi popullojnë zonën turistike.